Rusia lajmëroi korridore të reja njerëzore ditën e hënë për të transportuar ukrainasit të ngecur në vendin që po bombardohet, korridore që do të lidhen me vetë Rusin dhe vendin aliat Bielorusin, një lëvizje që u quajti imorale nga Kievi. Lajmërimi erdhi pas dy ditëve të armpushimeve të dështuare që synonin largimin e civilëve nga Mariupoli i rrethuar, ku qindra mijëra njerëz kanë ngecur pa ushqim dhe ujë, nën bombardime të vazhdueshme dhe në pamundësi për të larguar të plagosurit. Ministria e Mbrojtjes në Rusi deklaroi se korridoret e reja janë hapur që në nisje të së hënës nga kryeqyteti Kievi dhe qytetet lindore të Kharkivit dhe Sumi, si dhe Mariupoli. Sipas hartave të publikuara nga agjencia ruse mediatike RIA, korridori nga Kievi do të drejtohet për në Bielorusi, ndërsa civilët nga Kharkivi do të lejohen të shkojnë vetëm në Rusi. Sipas ministrisë, vendi do të caktojë gjithashtu transport ajror për të dërguar ukrainasit nga Kievi në Rusi. Përpjekjet nga ukrainasit për të mashtruar Rusin dhe të gjithë botën e qytetruar janë të kota kësaj here, deklaroi ministria. Një zëdhënës i presidentit të Ukrainës Volodymyr Zelensky e quajti lëvizjen si tërësisht imorale dhe se Rusia po përpiqet të përdorë vuajtjen e njerëzve për të krijuar një panoram televizive. Ata janë qytetarë të Ukrainës dhe kanë të drejtën për të evakuar. Ky është një nga problemet që po shkakton thyerjen e korridoreve. Ata bien dakord, por qëllimi është për t'i reklamuar në televizion dhe për t'i drejtuar korridore tek ata, tha zëdhënësi për Reuters. Sulmi rus është fajsuar nga e gjithë bota dhe ka zhvendosur mbi 1.5 milion Ukrainas, diçka që ka sjellë në kundërpërgjigje sanksione të ashpra për të izoluar Rusin në një mënyrë që nuk është eksperimentuar më parë. Stafi përgjithshëm i forcave të armatosura të Ukrainës theksoi se trupat rus kanë nisur të mbledhin burime për të sulmuar Kievin, një qytet me 3 milion pas disa ditësh të progresit të ngadalt nga Bielorusia. Ndërkohë që avancimi në veri ka ngecur për disa ditë, në jug ka qenë më i fortë. Rreth 200.000 banor kanë ngecur në Mariupol, me shumicën e tyre që flejnë në katet e nëndhëshme për t'i shpëtuar më shumë se 6 ditë të bombardimeve nga trupat ruse që kanë ndërprerë ushqimin, ujin, energjinë dhe ngrohtën.